Përshëndetje, përshëndetje, mirë mëngjes të dashur miq. Jemi edhe sot në mëngjesin në dritare. Sot ka nisur dita me diell, se nuk mund të më tani sin pa e përmendur edhe ditën, por mendohet që më vonë do të nis edhe shiu. Por mos u shqetësoni se shumë pak do të jenë këto ditët me shi dhe pastaj do dalë sërish dielli dhe jam e sigurt që do të jeni edhe më të lumtur. Trafiku nuk mund ta lëm pa përmendur se na sjell shumë minuta me vonesë në punë, por shpresojmë që të bëhet më mirë. Nuk e di si e keni nisur ditën ju, por unë kam nisur shumë, në mënyrë shumë speciale, sepse kam një vajzë, një kampione dua ta quaj unë, një vajzë e cila merret me një sport, me një art marcial shumë të veçantë dhe kam miliona pyetje për t'i bërë. Do ta prezantoj më një herë dhe do ta bombardoj me pyetje. Albiona Agolli. Shëndetje. Albiona, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit që më ftuat. Tani unë ta thash edhe po flisim edhe pak më përpara që do të bombardoj me pyetje sepse është një sport edhe art, të cilin e kam patur edhe unë shumë qef, ti më thej që mund të merrem sërish edhe pse ka kaluar mosha pak, po faleminderit. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit ju. Tani ti merresh me një sport të cilin do ta shqiptosh ti, se unë ndoshta e shqiptoj keq. Jiu-jitsu braziliane. Jiu-jitsu braziliane, po. Okej. Okay. Për të gjithë ata që nuk e dinë, çfarë është ky sport? Ky art marcial. Ta quajmë sport apo art marcial së pari? Do ngaboj nëse them sport? Jo, çdo art marcial përfshin edhe pjesën sportive. Pra ne jo vetëm që mësojmë të vetëmbrohemi, por edhe e përdorim edhe si sport për të marrë pjesë nëpër kompeticione, të cilat janë mbar botërore, pra në gjithë botën. Gjithashtu ka plot teknika për vetëmbrojtje në rrugë, sidomos për femrat. Është shumë efikas sport. Po, të më thënë, sport, art marcial, sa vite ka që ti e nje, ose sa vite ka që është në Shqipëri, nëse mund na e thuash? Po, ne këtë vit, do me thënë, 2021 ishin festuam 10 vjetorin e palestrës, pra është të pak të në Shqipëri është sport i ri, por edhe në botë është sport i ri, sepse ka nisur në fillim të viteve 1900, me origin nga jiu-jitsu japoneze, që është sport, art marcial, të themi më mirë, akoma më i vjetër. Jiu-jitsu braziliane përfshin vetëm pjesën e kapjeve, të imobilizimit, të kontrolit, të kundështarit, ose të agresorit, varet ku jenë, që fëse në kompeticion apo në vendbrojtje, dhe përfshin edhe mbytje, edhe fyerje gjymtyrësh në qofse çon aq larg. Po, në palestër është gjithçka e kontrolluar, edhe ne bijem dakord që përmes një lloj sinjali të ndalojmë në qofse shoku jon ka dhimbje. Pse shkon deri në akt fatal, po them. Jo. Quhet sparring, është si tip ndeshje, po e kontrolluar. Dhe ti e performon një lloj teknike, sidomos të kapjeve apo të mbytjeve, me shumë kujdes, dhe në momentin që shoku e sheh që nuk ka mundësi të dalë apo të shpëtojë nga ajo teknik, atëherë dorëzohet edhe ndeshja quhet e fituar, domethënë. Okej. Okay. Braziliane quhet se nga që jemi mësuar që artet marciale i lidhin me Azin, edhe domethënë art marcial japonez, themi ne. Kësht. Prandaj thashë, ka origjinën nga jiu-jitsu japoneze, që përfshin edhe pjesën e goditjeve, edhe luftën me armë, por që është zhvilluar në Brazil, si mënyrë nga dikush, nga një familje, familja Gracie, të cilët ishin me shtat të vogël, kishin nevojë për vetëmbrojtje, nuk kishin forcë fizike që të kundështonin dikë, edhe arritën të shpiknin apo të ndërtonin disa teknika që përdorin më shumë mendjen apo pozicionin e kundështarit për të arritur në fitim, në kontroll etj etj. Pra, përdoret më pak forca dhe më shumë teknika. Do me thënë, pavarësisht se ne kur i përmendim artet marciale ose sportet, e lidhim me forcën fizike, do me thënë, këto janë lloj sportesh artesh, ti quaj, që duhet mendja, më e fortë se trupi. Po, prandaj është dhe shumë e këshillueshme për femrat, sepse duke qenë se jemi pak më të dobta fizikisht, atëherë kemi mundësinë që të zhvillojmë teknikën
Edhe përmes teknikës të arrim edhe të kontrollojmë një agresor apo dikën në palestër. Po mirë, jo nga origjina, po tani që perfeksionohen edhe në palestër edhe kush janë më, po them më të mirat, po kush janë më të mirat vërtet, djemt apo vajzat në këtë sport, me qënë se e përmendej që vajzat duhet të meren. Atëre, Mister në varat ishë përdori mendjet. Ajo varet në qëfë se ti arin të gjesh pikat e tua të forta. Sepse është një sport që ti duhet të përshtatësh me karakteristikat e tua. Qëfë se je pak më fleksibël, do arish, do kërkosh ato teknika që kërkojnë më shumë fleksibilitet. E kështu me radhë. Dhe në qëfë se ti arin të gjesh pikat e tua të forta, edhe ti gjesh dhe teknikat që përshtaten me ty, atëre ti mund të kesh sukses. Pra, nuk ka rëndësin që se je femër apo mashkull, ka rëndësi se sa e vë në punë mendjen edhe sa arin të analizosh si sport më shumë. Ka shumë sfida mendore. Po, do me thënë, janë loj sportës që të bënd një shumë vetën. Se ti nëzirë pikat e dopta edhe pikat e forta tuat edhe mëson të sfidosh vetën edhe të tjere. Po, pikat e dopta ti mëson edhe të mbrohesh aty ku mëson që ke pikat dopta. Dhe kjo, pastaj ti mund të aplikosh edhe në jetën, jashtë sportit. Jashtë sport. Po, ku fillon të analizosh edhe pak vetën më shumë, falë sportit. Mund të amposhtim frikën me këto loj artësh, me këto loj sportësh? Se frika është një, jo frika ndaj të tjerëve, ndoshta edhe frika ndaj vetes tonë. Po, në është një armik shumë i fort. Po, do me thëmë, në këtë sport je gjithmonë i detyruar të gjendesh në situata jo shumë komode, sepse është dikush pak më i fort, dikush që ka teknik më shumë se ty. Ti nuk ja një të aman teknikë. Po, po. Edhe gjendesh në situata ku kapesh, mbytesh, edhe aty kupton që je i dobët. Jo vetëm fizikisht, po edhe nuk të lejon egoja. Sepse fillon të mbytesh nga dikush më i vogël, apo sidomos për çunat, sepse unë jam e vogël vetë. Po kur vjen një çun më i vogël që mbyt një më muskuloz, apo më të madh, atëra aty hyn edhe mposhtja egos tënde. Edhe normalisht, ku ndodhesh në situatat që ti nuk di si të dalësh, mënyra e vetme është që ti të marrësh frymë, edhe të mposhtësh panikun, të mposhtësh frikën, edhe të kuptosh që nga kjo situatë ka një dalje. Dhe këtë mund të aplikosh dhe një jetë normalisht që kur diçka është e vështirë, duhet të ndalosh pak, të marrësh frymë, po, sepse asgjë nuk është pa zgjidhje, do me thënë. Çdo problem ka një zgjidhje. Okej, duket sikur është se sport, art, është edhe një seancë psikologjike shumë rëndësishme. Është bëhet stil jetese. Tani të flasim për ty. Ti si e ke nisur? Hera e parë që ti e futur në palestër, hera e parë që ti e njohur me këtë sport, me këtë art, dhe pastaj këto vite që janë bërë disa vite të mira. Unë kam qenë 25 vjeç, edhe po kërkoja një sport, sepse palestra është pak e mërzitshme, të them të drejtën. Edhe synimi që ka, duke sigur, okej. Edhe, po kërkoja një sport, por vështirë të gjesh një sport për një person të moshës 25 vjeç, se fillojnë të gjithë që të vegjel. Dhe gjitha një, të palestra bëheshin kurse vetëmbrojtjeje. Kështu që fillova me vetëmbrojtjen dhe më thanë që kemi dhe gjujitësën braziliane që mund të bërë, sepse këtu ka të rritur në fakt. Aty mosha fillon të nga 15 vjeç deri në 60. Do me thanë, ti, kjo është një sport që mund të praktikosh gjatë gjithë jetës tënde. Dhe kjo është e bukra, sepse ti nuk pushon së mësuari, edhe ti e di që në qo se do investosh ko, do të investosh gjatë gjithë jetës, sepse nuk baron kur së mësuari. Edhe që aty fillova, thash, nuk do heqë dorë. Edhe kam 8 vjetë që e vazhdoj, nuk më shmërzitur. Shumë bukur, dhe më thënë, kur ti e njësë nga ditë shkaj që nuk e mendonë se do arish t'jesh vetja jote dhe do t'a gjesh vetën a shmire, ti vërtet e ke gjetur vetën shumë mirë në këtë sport. Dhe më thënë, nga kjo
Dhe ishim atë pjesën që ti nuk është se ke pasur pasion, se ti e ke nisur në një moshë. Nuk e njeha fare si sport, u futa, dhe me thënë, më vonë kam filluar të lecoj, po në fillim isha shumë hutuar, nuk merja vesh që pëndoste. Thjesht doja diçka që të mund t'i shkoja mbrapa dhe jiu-jitsu braziliane ishte sporti për mua. Po, shqiptarët, në ne si shoqëri, sa të lidhur jemi me këto artet marciale, me sportin në përgjithësi dhe me artet marciale në veçanti? Ti si e shek këtë pjesë? Jemi pak dobët, nga të sho jashtëtetit që fillojnë merren që të vegjel, po që ka dhe një tendencë që fëmijët të prindrit fillojnë, kërkojnë diçka më shumë, i qojnë në për klasa arte marciale, ne te palestra jon kemi jiu-jitsu braziliane për fëmi, ka fëmi plot, por edhe karate, edhe judo janë në zhvillime si për do me thënë. Mendoj se ka interes edhe do ketë në vazhdim. Duke qënë se të gjitha sportet edhe të gjitha artet marciale në përgjithësi e kanë situash një synim, edhe një qëllim, edhe një objektiv. Mendojnë se në shoqërin tonë, arsyeja sepse shkojnë drejt një sporti ose arti të caktuar, e shprishin pak atë rregullin kryesor që ka arti marcial, për shembull në veçanti. Nëse një prindë çon një fëmijë, që për mendimin tim duhet ta çojë për ato arsye që the ti, për të njohur veten, për të qenë më i fortë mendërisht sesa fizikisht, ndërkohë unë mendoj që këtu te ne bëhet një e kundërt që të bëhet i fortë, e që kur shkoj në shkollë të zihet me shokët. Atë varet nga instruktori gjithmonë. Nëse instruktori ka si qëllim disiplinën e fëmijës, edhe zhvillimin mendor të fëmijës më shumë se atë, normalisht që çdo sport, si edhe artet marciale, do të ndihmojnë të zhvillohesh edhe fizikisht. Kjo është e paevitueshme. Po që ka dhe instruktor që mund të shkojnë për tej asaj mentalitetit sportiv. Edhe po gjithmonë varet nga instruktori, domethënë nuk mund të jap tek ne domethënë në rëndësi ka disiplina edhe zhvillimi edhe lojrat normalisht, fëmia duhet të argëtohet gjatë stërvitjes. Jam e sigur që ti ke parë dhe i nje, dhe shumicën për instruktorëve edhe të arteve marciale, i nje. Ka, përveç se nuk po përmendi palestrën në cilën ti punon edhe stërvitesh, por a ka instruktor të mirëfill që ti thua që, shiko, çoje fëmijën në këtë, me këtë instruktor, sepse është vërtet i mirë fillt për këtë art marcial apo për këtë sport, si e sheh ti në përgjithësi? Ka instruktor të mirë, sporte ka plot, judo, taekwondo, arte marciale, të themi, për fëmijët sidomos. Edhe ka dhe alternativa të mira, po që prindi duhet ta shohë edhe vetë, ta gjykojë edhe vetë. Sepse ndonjëherë instruktori ti jep më shumë atë pjesën e dhunës dhe jo më shumë atë pjesën e vetëmbrojtjes apo atë pjesën që ti duhet i shmangesh konfliktit. Pikërisht. Dhe vetëm në raste ekstreme të përdoresh ato që ke mësuar në... Po që gjëja e parë është shmangja e konfliktit. Kjo gjë mësohet. Që më pasi mësohet edhe në jetë, se konflikti në çdo lloj mënyre duhet shmangur, kur ne kemi mundësi që ta shmangim. Nëse tani po na ndjekin shumë vajza edhe po mendojnë që të fillojnë një sport, ndoshta në moshën kur e ke filluar ti, ndoshta goca të cilët nuk e mendojnë se puna ime dhe nuk e filluan kur, goca të cilët thonë, shiko do regjistrohem në palestër, po tani po të dëgjojnë ty dhe thonë, okej, nuk po regjistrohem në palestër, po shkoj te ky sport ose në një art marcial. Ti çfarë ju rekomandon ose çfarë ju thua që ato të motivohen për të shkuar te ky sport, te ky art? Atëherë, përveç gjithë avantajet që ka si sport, që do t'jap jo vetëm një përgatitje fizike të mirë, po do të rriten dhe shtohen ato instiktet e vetëmbrojtjes, është edhe ambient interesant dhe jo i mërzitshëm si që mund t'jetë palestra. Gjithashtu do të ndihmoj edhe të regulosh pak të disiplinosh jetën jashtë, sepse duhet të regulosh ushqimin dhe vaktet në mënyrë që ti t'jesh
në maksimumin tënd gjatë stërvitjes. Edhe kjo të ndihmon me gjumin, me ushqimin, do me thënë, jo vetëm forcohesh fizikisht, po edhe krijon një trup më të shëndetshëm. Kjo është e sigurt. Është sport interesant, sepse të sfidon shumë mendërisht, pra ti fillon edhe zhvillon mendjen tënde, fillon kupton shumë gjëra mbi veten. Edhe është si tip meditimi, meditim në lëvizje, po ta themi. Sepse meditim në lëvizje. Haron edhe, është dhe një moment ku ti haron çdo gjë që ke jashtë, çdo problem që ke jashtë, vjen, futesh i mërzitur, ndonjëherë vjen edhe me zor në palestër, sepse nuk je në humor. Po kur futesh aty, fillon stërvitja, i haron të gjitha, edhe për një moment, pra të një ore gjysmë që bën stërvitje, nuk ka asgjë tjetër, edhe ti shijon momentin. Pra është tamam një formë meditimi dhe kur del në fund, të nga ngelur vetëm buzëqeshja, sepse i ke haruar të gjitha. Seancë antistresi e fuqishme. Po. Dhe ngocat që duan edhe të mbajnë trupin në formë, po edhe të kenë një seancë antistresi, duke qenë se jetojmë tani në një kohë ku stresi është me bollëk. Kështu që ne mund t'i përdorim këto sporte, apo të shohim aty. Tani, ajo që dua të di unë, është ajo e shiritit Leila, cilin unë nuk e kuptoj, po që do ma shpjegosh ti. Po, jiu-jitsu është një sport që gjatë stërvitjes ti fillon promovohesh, pra nga rip i bardh, me riblu, me riplela, kaf, deri tek i ziu. Jo se tek i ziu mbaron. Që nga ja, që ma afër të ziu. Por është një sport ndryshe nga të tjerat që do shumë kohë që të kalosh nga një brez tek tjetri. Pra në një mesatare që të arrish tek rip i zi të duen 10 vjetë. Pasaj varet sa i dedikohesh e tjera tjera. Dhe kam marrë ripin blu në 2015-ën, edhe pas shumë vitesh, në 2021-ën mora ripin Leila, por është... Ti e vajza e parë në Shqipëri që merë ripin Leila? Po, edhe blun, edhe Leila. A në shpresojmë që të shkojmë drejt ziut. Dhe me thonë, nuk kam rrug tjetër, kam marrë atë rrug. Edhe është vërtet një arritje shumë e madhe për mua, sepse është një loj dedikimi, nuk është diçka që e merë për sipër dhe e qonë deri në fund dhe i dedikojë 100%. Dhe Ripi Leila është një loj arritje që ti ke arritur një niveli mbi mesataren, të të themi. Shumë më mbesatarën, se i shumë afer ripi të zi. Dhe tani po mendoj vetëm ripi në zi. Dhe me thonë, jetë ripi Leila, i kem suar teknikat, diti performosh, dhe nga ripi Leila fillon të zjedhesh ato që ty të përshtatet më shumë, që ti perfekcionosh më shumë, edhe është pak si të perfekcionosh edhe jetën, dhe me thonë, fillon çdo gjë me një tjetër kuptim. Për mua është shumë deri madhë, dhe me thonë. Jo, është vërtet e bukur. Jemi kurios se ne edhe përmendëm që ne nuk njohim shumë. Nuk i njohim shumë si sporte dhe janë vërtet shumë të bukura. Përderisa na bëjnë të lëviz çdo pjesë e trupit tonë, duke përfshirë shumë fuqishëm mendjen, se është edhe më e rëndësishme në fakt. Edhe është shumë bukur. Jam e sigurt që tani ambicia jote do jetë për mirë. Do jetë shumë e fuqishme dhe që ti të perfekcionohesh dhe në fund të marrësh ripin e zi. A është si të thua është kjo pjesa diplomatike që nga ana e politikës që thonë që duhet të jesh goxha në mosh që të kesh mundësi të kandidosh për president, për shembull. Edhe kjo në sportet duhet të jesh edhe në mosh që të marrësh atë ripin e zi? Për ripin e zi nuk ka kriter, mjafton të jesh mbi 18 vjeç. Sepse rëndësi ka teknika, do me thënë nuk ka... Pasa janë ripat e tjerë, sepse pas ripit të zi, vinë rip i zi kuq, i bardhi kuq, e i kuqi që është aji... Po ato janë me mosh, do me thënë duhet kesh bi 60 vjeç që praktikon. Ato janë më shumë si ripa figurativ, do me thënë, jo se...
varet nga teknika, po varet nga koha që ti ke dedikuar sportit. Profesorët e tu, ripat? Profesorët e mi, për momentin, janë kaf, edhe shumë afër të ziu, do me thëmë. Por, problemi në Shqipëri është që ne është sport në zhvillim e sipër. Në zhvillim e sipër. Dhe nuk kemi shumë mbështetje nga të paktën nga nga palestrat jashtë Shqipërisë ku ka dhe ripa të zinjë. Gjithsesi ne kemi mbështetje nga mjeshtri Luis Palhares që është rip i kuq i zi. është tërvitur me familjen Gracie që janë ata që kanë zhvilluar sportin. Kështu që kur kemi mundësi ai vjen, promovon, shikon teknikat, por është larg, ai jeton në Amerikë, kështu që. Po shkëmbime eksperiencash me vende të ndryshme të botës, duke qenë se e përmende këtë që nuk kemi mundësi, duke qenë se jemi edhe pak vite që këto sporte dhe këto arte janë të zhvilluara. Shpesoj mos jemi gabuar, po duke qenë nga biseda që po flasim pak vite, krahasuar ndoshta edhe me vende të tjera. Bëni kështu shkëmbime eksperiencash? Po, ne udhëtojmë shpesh, sidomos për gara, kompeticione, dhe por ndodh edhe që të shkojmë thjesht për të bërë një stërvitje në palestra të tjera. Për shembull, më të afërtat janë në Maqedonia, edhe gjithashtu me Kosovën. Kosova momentalisht ka një shpërthim të madh palestrash jiu-jitsu braziliane dhe janë shumë shumë të apasionuar edhe bëjnë gjithmonë shkëmbime, ata vinë tek ne shkojmë tek ata. Edhe është gjë shumë e bukur, na ka lidhur shumë me Kosovën kjo pjesë. E ka më të zhvilluar në Kosovë se këtu në përgjithësi për artet marciale, po them? Nuk për artet marciale mund të them për judon që e ka shumë. Ato po mendoj. Po jiu-jitsu braziliane jo, jiu-jitsu braziliane mund të ketë shumë pak vite, 2-3 vjet ndoshta. Edhe ata mbështeten tek ne për të zhvilluar sepse janë edhe kanë grada më të ulta se që kemi ne të palestra jonë, që kemi më shumë vite. Është jiu-jitsu një sport që është në pjesë e lojrave olimpike? Jo, jo, nuk është. Po të mendoja në lojrat olimpike, tani. Jo, për momentin nuk kemi as federat, kështu që është sport që bëhet me pasion, mësë shumë. Dhe gjëra që bëhen me pasion janë shumë të bukura. Bëhen më mirë, është e vërtetë. Ti përmende regjimin ushqimor dhe ka një regjim të caktuar ushqimor ky sport si çdo sport tjetër. Po. E ka shumë strikt? Jo, nuk ka regjim të caktuar, rëndësi ka që ti i provon vetë. Por e rëndësishme është që ta hash 3-4 orë para stërvitjes. Si në çdo lloj sporti nuk mund të vesh me barkun plot në stërvitjes. Të pengon. Edhe në këtë mënyrë ti duhet të arrish të planifikosh vaktet në mënyrë që kur të shkosh në palestër, të kesh ngrën, të kesh energji të mjaftueshme, por edhe të mos jesh i mbi ngrën. Dhe kjo të ndihmon edhe të rregullosh vaktet. Edhe gjumi ka shumë rëndësi. Do je i detyruar të flesh 7-8 orë që të kesh energjitë e mjaftueshme. Me energji. Po, që kur të vesh në stërvitje të mos jesh përgjumësh apo të mos jesh i lodhur. Madje kam idenë që janë sporte që gjumin e kanë shumë të rëndësishëm, se nëse nuk kemi fjetur, ne e shohim edhe në punë, që nëse nuk kemi fjetur mjaftueshëm, jemi të shpërqendruar. Prandaj, do me thënë, gjumi dhe ushqimi janë shumë të rëndësishme në jetën e çdo kujt. Dhe sporti të detyron që ti rregullosh në mënyrë që po që të perfeksionohesh. Të perfeksionosh dhe sportin, por ndërkohë ti edhe bëhesh më i shëndetshëm. Po të afërmit e tu të kërkojnë që si tu ashtë motivosh fëmijët e tyre ose të kërkojnë informacion për këto lloj sporti, si e kam pritur ata dhe faktin që je lidhur ti shumë me këto lloj sporti, me këto lloj arti dhe ke kaq shumë vite që merresh. Ok, në fillim është pak e vështirë se kur dikush mendon për të kur dikush mendon për të filluar një art marciale, mendon për fëmijët, nuk e mendon për një të rritur. Edhe në fillim mendojnë si një hobi, po për mua tani është bërë diçka më shumë se hobi.
Kështu që është pjesë e ditës, pjesë e jetës, do me thënë, unë mendoj edhe për teknikat kur jam jashtë palestrës, shoh video në YouTube, do me thënë, është diçka që duhet të dalë edhe jashtë palestrës, që tarisht të perfekcionosh temi, të mos ngelet vetëm një hobi. Edhe njerëzit të afërmit e mi tani janë mësuar me atë idenë që unë kam jiu-jitsu në jetën time dhe më pyesin normalisht si shkon stërvitja e tjerë, më urojnë kur marrë ndo një rip apo kur shkojnë në ndonjë kampionat. Ti Albion, me çfarë merresh tjetër përveç jiu-jitsus? Unë për momentin punoj, ndjek edhe një universitet të dytë. Kështu që një pjesë ta merë jiu-jitsu, një pjesë tjetër, studimet, puna? Puna, po, po. Mundojmë të mos lë koboshe në ditën time. Ta. Duke qënë se perfekcionohet për qëndrimi, kam idejnë që je student të shumë e mirë. Është e vërtet. Dhe jiu-jitsu më kanë ndihmuar me fokusin, edhe arrita që gjatë pas ka shumë vite e stërvitje, ti them vetes, ok, mund të bësh edhe një shkollë të dytë, se i ke mëndjen, i ke fokusin e dur, fal jiu-jitsu, gjithmonë fal sportit. Si e nis një ditë, Albiona? Sot e ke nisur duke ardhur këtu, me biciklet? Sot e kam nisur në palestër, në fakt. Më herët, do me thënë. Po, kam një klasë në mëngjes, që fillon në 7, 7 me 8 e gjysëm, të martë të enteve dhe të shtunave. Kështu që sot rastisi që isha në palestër, ditët e tjera bëj në mëngjes që sjojmë gjithmonë shpejt në orën 6 që bëj yoga dhe meditim. Dhe mundohem që ta nis ditën me sport. Niset më mirë. Niset i qetë. Edhe më pas punë, më pas studim, edhe pastaj në palestër deri vonë. Një ditë me agendë shumë të zënë. Po, po. Nëse ti, Albion, nuk e nis ditën me sport, e ndjen që ke diçka bosh? Ose nëse një ditë nuk e mundësi që të bësh sport fundja? Të del diçka, ta zë të gjithë ditën edhe? Po, është ditë e përgjumur më shumë, sepse sporti të zgjon, të jep shtytjen e duhur, pozitivitetin e duhur për të përballuar ditën. Kurse nis me sport, është pak ditë më e ngadalt. Atë themi ne. Albion, ishte bisedë shumë e këndshme, unë të falenderoj shumë. Falenderit. Të uroj shumë sukses, edhe shpresojmë që të shohim me të gjithë ripat që ti ke dëshirë, edhe ne kemi dëshirë që një herë tjetër kur të kemi këtu, të kesh ripin kafë, të zi, të gjithë ripat që ti do. Falenderit shumë. Të uroj shumë sukses. Shumë falenderit. Sukses edhe juve, falenderit. Do t'jemi pas pak me një lidhje Skype, ishim me Albion, një bisedë shumë e këndshme, e nisëm shumë bukur edhe me dëshirën për të nisur tani pse jo një art marcial edhe pse jo sportin cilin në ndjek Albiona. Pas siglës do t'jemi në një lidhje Skype nga Italia.
Jarë kur i këthujem sërish, ishim në një biset shumë të këndshme me Albionën, e cila na dha dhe na motivoi dhe si tuash na qoj drejt asaj që le të nisim dhe ne një art marcial që të përqëndrohemi më tepër dhe të kemi një jetë më të shëndetshme. Tani do të shkojmë drejt Italis, ku do të kemi një lidhje Skype shumë speciale, sepse janë tri kunata, dy motra dhe kunata e tyre, për të folur për marrëdhënien më të komplikuar, le ta themi, që kemi ne në familje, në shoqëri, edhe që komentohet më shumë. Tani, këto kohë të fundit, sikur ka filluar që të zbutet pak edhe të thuhet kudita, po le të na tregojnë goca se si është një marrëdhënie e tillë, kur e neat më japi okay, do të jemi në lidhje me gocat. Goca, përshëndetje! Përshëndetje. Jemi me Anduenën, Gretën dhe Eglën. Po. Si jeni? Mirë. Jeni shumë të bukura, jeni bërë shumë të bukura sot. Faleminderit. Unë ju kam ndjekur edhe në TikTok, keni edhe profilet tuaja, se TikTok-u na jep mundësinë që të shohim edhe të njohim personalitete dhe karaktere të ndryshme. Kështu që ju kam ndjekur të trijave dhe më jeni dukur shumë interesante. Po, më interesante është marrëdhënia që keni të trija bashk. Si ka nisur viti 2022 për ju, që ta nisim kështu me këmbën e mbarë? Për moment, shumë mirë. Jeni në karantinë? Jo. Jo. Kështu që jeni... Tani, kush është më e madhja nga ju? Anduenë. Ona. Okej, okay. Flisni si pas moshës, që se cilat vlasë. Respektoni kunatën, goca. Normal, normal. Greta dhe Egla janë motra, kanë kunatë Anduenën. Po. Tani, si është një marrëdhënie, pyetja e parë, se këtu duha ta nisim, si është një marrëdhënie mes kunatash, goca? Se ne shohim nga TikTok-u edhe duke u parë ju edhe duke u parë profile që ju shkoni perfekt, ta themi. Po, na e tregoni kështu me fjalë, si është një marrëdhënie mes kunatash, ose kuditash? Atëherë, neve jemi shoqe, po themi, më shumë se kunata. Kështu që marrëdhënia jonë është më shumë të shoqërore, si kur të jemi motra. Nuk e kemi këtë që jemi kunata edhe atëherë kemi në një standart, në një që thjesht mirë edhe kemi raportin motrat. Ju keni qenë, si ka qenë njohja juaj? Vllai juaj ka prezantuar kunatën, keni qenë ndoshta shoqja më përpara? Ja keni prezantuar ju vllait? Atëherë, u bërëm shoqje unë dhe Egla fillimisht. Pastaj njofta vllain. Pas ka qenë me mik? Po. Egla, si u ndjeve kur nga shoqja e bëre kunatën Anduenën? Jo mirë, shumë mirë, sepse i dhash pak shumë një shtys unë. A, e kuptoj, do me thënë, se ne për vllajnë, se dhe unë kam një motër tjetër, jemi dy motra dhe një vla, kështu si që jeni ju, edhe për vllajnë duam më të mirën, më... edhe ti e ke menduar që më të mirën, e ke ti shoqe. Po, kam menduar edhe për vllajnë edhe për vete. Duket. Po duke qenë se ne jemi shqiptar edhe gjithmonë jemi skeptik që shikoj se nuk është se shkojnë aq mirë sa na tregojnë në TikTok e në Instagram e në rrjetet sociale. Si është në të vërtetë marrëdhënia juaj, goca? Atëherë vërtet që na kanë komentuar gjëra të tilla vetëm për TikTok. Po nuk mund të jetë mundur që neve të shkojmë këtu vetëm për TikTok. Nuk jemi shumë të sinqerta me njëra tjetrën edhe nuk është ashtu si mendojnë disa. Tani të pyes pak Gretën. Që është më e vogël? Më e vogël se Egla, apo jo? Po. Greta, po ti si e ke marrëdhënien me kunatën? Si e shikon në Anduenën? Si kunatë, si motër, si shoqe? Si shoqe, si motër, ka gjithë rolet. Dhe një veta. E jeni ju... Jepni ju këshillat si thuaç për marrëdhënien se duhet ta pranojmë që është marrëdhënie e komplikuar kjo marrëdhënie e kunatave. Pavarësisht se ju keni një marrëdhënie shumë të mirë, po në përgjithësi marrëdhënia e kunatave është pak e komplikuar. Po. Se ju po, edhe në live e themi gjithmonë që gjithmonë me sinqeriteti.
Neve jemi të sinqerta me njëra tjetrën për çdo gjë. Dhe mos ketë xhelozi mes nesh. Duna më të mirën për njëra tjetrën. Nëse kënoj kjo rap. Tani një pyetje që më lind, mendoni ju goca që për një marrëdhënie shumë të mirë me skunatash katalizatori është vllai? Neve nuk ka aty vllai, sepse kemi kryer këtë marrëdhënie tonë dhe ai është vetëm i lumtur për këtë. Më bëhet shumë shefi. Po, ja një herë them që kina vllan. Harroni fare. Ua që nga dhe ti. Po në profilet tuaja në TikTok si realizoni videot, si e keni nisur këtë pjesën, se të trija keni goxha followers edhe postoni. Po. Ne kënaqemi kur bëjmë video, më shumë rrim të qesh kur bëjmë video se sa harxhem kohë duke bo. Është një moment shumë argëtuese, po. Dhe nuk është se rrim të imenu videot. Ka një herë për shembull, si që jemi këtu, na vjen me një video dhe shkojmë e bëjmë. Po, më shumë gjërat të përditshme, do më thonë, nuk është se i mendojmë dhe ajë shumë. Gjërat që bëjmë, i bëjmë videot. Ju Golca, Greta dhe Egla, keni shëndruar disa ditë pa i folur kunatës, të më thënë një zëndë një herë. Yeah. Ma e men? Nuk ma një men të jeni zëndë një herë. Po robat i ndroni me njëra tjetërën? A, po. Kush ja merë më shumë kujtë? E po mirë, se është me vogla, dhe ti marë pak më shumë. E, kur blikë në rëpa themi, i gëzofshim. Po. Greta, thua ti, ajo që është e imja, është e imja, ajo që është e jotja, është e imja, se unë imi. si gocë vogël kështu kam thënë gjithmonë motrës. Ajo që është e imja, është e imja, ajo që është e jotja, është e imja gjithashtu. si e mendoni tani, të më thënë çdo ditë rriteni në rrjetin social TikTok, e mendoni shumë të lidhur me veten, të më thënë nëse shkon 2-3 ditë pa bërë një video, ju duket sikur ju mungon diçka? Ka ndodhur, edhe që nuk kemi patur kohë, ose nuk kemi qenë mirë, mund të ndodhi edhe kjo. Po, gati për ditë postojnë. Jo, unë deri tash Shqyrë zotin, postoj, kështu që nuk e di që do thotë mos me publiku për 2-3 ditë. Jemi mësuar. Diçka do të postojmë. Po, nga komentet negative ndikoheni, mendoni që ju krijon më shumë vetë besim fakti që e keni një profil në TikTok edhe postoni çdo gjë dhe nuk ju bën shumë përshtypje se çfarë thon tjerët. Kritika ka plot, po nuk mund të jemi të gjithë me një mendim, kështu që është normale të kemi kritika. Siç ka momente pozitive, ka dhe momente negative. Po. Nuk mund t'i pëlqejmë gjithve. Do pranojmë gjithë. Ndikon fakti që jetoni në një shtet tjetër dhe nuk jetoni në Shqipëri? Ju duket se ndikon po t'ishit këtu në Shqipëri, do të bëni po të njëjtat video, pavarësisht se kam parë që keni postuar video edhe këtu kur keni qenë në Shqipëri. Po, besoj të qenë në një që në njëjta që edhe po t'ishit këtu. Po. Por një ndryshim e ka ama. Të me thënë duhet t'a pranojmë që e ka një ndryshim, se këtu do t'ishit pak më të ndrydhura, nuk duha t'a them, po si do që t'je shëshëria jonë, sa do që është bërë më liberale, e ka pak sa një ngërç, krasuar edhe me vendet e tjera, në këtë rast me Italinë që jeni ju goca. Do shta disa vide nuk do të t'i poshim se nuk në lejo. Po, nuk në lejo mami. Po mami të shkruan edhe po t'jesh në Amerikë edhe po t'jesh një planet tjetër. Jo, mami të taj shikojnë video, gjitha. Tani, si e keni planin për vitin 2022? Tu hëtë? Po, kemi në qepu dhe të nëse gjithmonë në lejohet. Nëse ju lejohet, do të udhëtoni. Unë dua një këshill nga ju të trija, se si duhet jetë perfekte një marrëdhënie mes kunatash, se ndoshta janë një ata që po ju ndjekin edhe po thonë që ua, shiko sa mirë që shko kanë gocat, kanë kunatën.
Jepin ju atë këshillën e artë, si duhet të sillen kunatat që të shkojnë shumë mirë me njëra tjetrën, se në fund të fundit ka një katalizator të mirë që është ai vllai. Po. Tani, mendoj se duhet të gjëja më e rëndësishme është të jesh e sinqert me njëra tjetrën. Në qovë se ka ndo një gjë edhe të vogël edhe ja thua, raporti bëhet më i mirë, besoj. Si me shoqërin, si me motrat, si me çdo raport që ke. Dhe t'jesh e sinqert. Mos ketë gjelozi, të animojnë gjithmonë njëna tjetrën. Oh. Gjithse kush të shofi punën e vetë, hesapin e vetë dhe kur është nevoja për ndim, tina gjithmonë për njëna tjetrën. Ishte këshillë shumë e bukur, goca, edhe unë uroj sukses në jetë, edhe në profilet tuaja në TikTok, edhe të keni këtë marrëdhënie që keni, që e pasqyroni shumë në mënyrë shumë pozitive të trija. Do të thënë, unë jam e sigurt që nuk është vetëm për rrjetet sociale, po ne shqiptarët sado mirë që të jemi. Anje. Kështu që ju uroj shumë sukses, edhe ju përshëndes, shumë faleminderit, ishit shumë të këndshme. Shpresoj që të shkoni gjithë jetën në këtë mënyrë të trija. Kalofshi bukur, një vit të mbar. Faleminderit. Ishi me gocat, dua ta theksoj që edhe kjo marrëdhënie kunata, kudita, është pak sa komplikuar, por është një shembull, gocat janë një shembull për të treguar që në fakt nuk duhet të jetë aq e komplikuar, sepse është dikush në mes që e bën atë katalizatorin perfekt dhe ideal. Ju mendua që ne kemi harruar pjesën e aktualitetit, por jo, rikthehemi në aktualitet, rikthehemi në Shqipëri edhe tek lajmet që i duam aq shumë. Kështu që ju mjafton që të klikoni në dritare.net edhe të lexoni lajmet më të fundit nga bota dhe jo vetëm, nga aktualiteti. Shkurt dhe shqip ne vdesim për lajme, kështu që nuk mund të qëndrojmë pa lajme, jam e sigurt që në çdo ambient që jemi, klikojmë për të parë lajmin e fundit. Ne gazetarët në fakt jemi pak sa të shkruajnë, të paktën para dy ditësh që ndodhi një ngjarje e rëndë, cilën e kemi përmendur, të gjithë më shkruanin që çfarë ka ndodhur, çfarë ka ndodhur, çfarë ka ndodhur. Ne gazetarët jemi një redaksi më vete përveç redaksisë ku punojmë. Por mund të klikoni në dritare.net dhe i keni të gjitha lajmet pa pyetur gojë me gojë, se gojë dhënat sikur edhe ndryshojnë pak. Klikoni në dritare.net dhe i gjeni të gjitha lajmet. Do të kalojmë tani në lajmet që kam përzgjedhur për ditën e sotme, por e theksoj që mund të klikoni në dritare.net dhe i gjeni të gjitha lajmet, se nuk mund që t'i lexojmë të gjitha lajmet. Lajmi i parë është i Ramës. Po e nis me këtë lajm, duke qenë se është komunikimi i parë që bën në rrjetet sociale për këtë vit, dhe ai ka dhënë në fakt një lajm të mirë. Në një komunikim në rrjetet sociale, kryeministri Rama ka zbuluar formularin që çdo familje shqiptare do të ketë. Një pyetësor si tuash për çështjet aktuale të vendit. Ju vjen një formular në shtëpi dhe shkruani si tuash në shqip hallet tuaja, problemet që keni me të gjitha hallkat e jetës, si tuash për ekonominë, integrimin, sistemin e drejtësisë dhe çdo gjë tjetër. Ju ka i formulari që do t'ju vi në shtëpi. Është një mënyrë e mirë për të treguar se ku qëndron ngërçi familjar, por edhe shoqëror, edhe në të gjithë vendin, se kemi goxha probleme, cilat kur i shprehim nuk është se i dëgjon njëri të themi, në këtë mënyrë formulari do të shkojë në duart e duhura, që edhe ajo që ai problemi që ju keni ose halli që ju keni ose ngërçi që ju keni në jetë, jam e sigurt që shumica e këtyre ngërçeve lidhen me ekonominë, do të shkojë ndoshta në veshin e duhur edhe në duart e duhura. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Meghan Markle fiton gjyqin me gazetën britanike, por do të marrë vetëm një pound dëm shpërblim. A Meghan, një pound, se shte ke nevoj shumë për para, po gjithësi. Ju dini që Meghan Markle, gruaja e Prince Harryt, është përfolure, shumë përfolure, që nga koha kur është lidhur me Prince Harryn, më pas është fejuar dhe më pas është martuar dhe tani që kanë dy fëmijë, flitet dhe përflitet për marrëdhënien e tyre edhe për faktin që janë në ndar nga familja mbretërore. Ajo ka marrë vetëm $1 dëmshpërblim pas gjyqit që ajo ka hapur se është cënuar privatësia e saj. Në fakt, privatësia e të gjithë personave që janë publik
të nohet në një farë mënyre, duke isha ka vendosur që të hap një gjyq për treguar që kërkon privatësinë e saj edhe kërkon që të tregoj që duhet të ruhet me fanatizëm privatësia e saj. $1 që në shpërblimit, nuk e di se çfarë do ta bësh Meghan Markle, po shpresoj që të shkosh me pushime. Kalojmë në një tjetër lajm. Do të shkojmë në Itali, sërish në Itali, po këtë herë me një lajm që lidhet me vaksinimin. Në fakt, tu të vaksinimi dua të ndaloj pak, edhe në situatën në Shqipëri. Në 24 orët e fundit, rastet me COVID-19 janë rritur në mënyrë drastike, më shumë se 1200 raste kemi pasur në 24 orët e fundit. Kjo lidhet edhe me faktin që kemi kaluar festat edhe kemi qenë më afër njëri tjetrin edhe kemi kaluar më shumë kohë me njëri tjetrin. Ndoshta se kemi menduar këtë kohë në këtë periudhën e pandemisë edhe pjesën e pandemisë, duke qenë se edhe jemi vaksinuar edhe jemi qetësuar paksa me idenë që kemi bërë vaksinën edhe jemi të çliruar nga Covidi, në fakt nuk është kështu. Edhe nëse jeni të vaksinuar, duhet të kujdeseni për veten dhe për të tjerët dhe ndoshta edhe për ata të cilët kanë edhe sëmundje shoqëruese dhe mund të jetë ky virus fatal për ta, sepse ka shumë persona që janë skeptik ndaj vaksinës, nuk janë vaksinuar dhe kur ata pendohen të themi, është shumë vonë. Vaksina është arma më e fortë kundër këtij virusi. Kështu që vaksinohuni, qëndroni, mbani distancën, mbani edhe maskën, sepse pandemia është këtu me ne. Dhe 1200 raste, 24 orë nga 250 raste, 1200 raste janë vërtet një rritje shumë drastike dhe është një situatë tepër e rrezikshme për të gjithë shoqërinë. Kështu që qëndroni jo larg njëri tjetrit, por mbani distancën, mbani maskat edhe bani shënim në mendjen tuaj që virusi është këtu edhe pandemia nuk është larguar ende. Do të mund të përqafohemi në vitet në vijim, në kohët në vijim, shpresoj që tjetë shumë afër ajo drita jeshile në fund të tunelit për të përqafuar të gjithë së bashku, si thuash e gjithë bota, se është një pandemi që ka përfshirë të gjithë botën, do të mund të përqafohemi të gjithë, por nuk është koha e duhur që ne të harrojmë që jemi në një pandemi. Nuk i kemi thënë ende lam të mirë pandemisë, kështu që kujdes për veten, për të tjerët, për familjarët, që në fund të përqafohemi të gjithë bashkë dhe në tryezën ku ulemi të mos kemi mungesa të familjarëve tanë, për diçka që ne kemi mundësi ta bëjmë. Kemi mundësi të qëndrojmë larg njëri tjetrit, të mbajmë distancën, kemi mundësi të vaksinohemi, sepse vaksina është për fat të mirë. Do të kalojmë tani tek lajmi në Itali, vaksimi i detyrueshëm për qytetarët mbi 50 vjeç. Qeveria italiane ka miratuar një dekret të ri me një sër masash të rëndësishme për frenimin e pandemisë, sepse e theksojmë që varianti Omicron ka bërë që e gjithë bota, Evropa dhe e gjithë bota të jetë në një rrezik, përballë një rreziku të ri. Ditët e fundit ka një rritje të ndjeshme të numrit të rasteve pozitive dhe vdekjeve edhe për shkak të ndikimit të Omicronit, ashtu siç edhe e përmenda. Ka vendosur vaksinën me detyrim për personat mbi 50 vjeç dhe për të hyrë në qendrat estetike, dyqanet apo për të marrë shërbime publike apo private, është e nevojshme certifikata e vaksinimit. Për sa i përket shkollave, qeveria italiane ka vendosur të rihap më 10 janar. Po ashtu, Këshilli i Ministrave në Itali ka hapur rrugën aplikimit të dozës së tretë të vaksinës për moshat nga 12 deri në 15 vjeç. Është ajo paranteza që thash unë, por është për të gjitha vendet, jo vetëm evropiane, por në të gjithë botën. Do të kalojmë në një tjetër lajm. Nuk mund të mungojnë lajmet për Big Brother, se është një ndër temat më të përfolura në shoqërinë tonë, në kafene, në bisedat tona në WhatsApp, në grupet në WhatsApp, në bisedat që bëjmë ndërkohë që pushojmë apo pim një kafe edhe këtu në punë, kështu që nuk mund të mungojë edhe në lajme një lajm për Big Brother. Këtë herë është Donaldi, i cili ka folur për Borën. Nuk e di si mund të interpretojnë gjërat jashtë, është ka thënë Donaldi. Në Big Brother jam bërë si thua lojra, se si personazhet e Big Brother luajnë rolet e gazetarëve të Top Channel dhe emisioneve që realizohen në Top Channel. Është dashur që Donaldi të moderonte përputhen, ku
në përputhen është moderatore ish partnere e ti, Bora Zemani. Aktori është distancuar duke kërkuar që të mos përfshihet absolutisht në këtë diskutim, në diskutimin për përputhen. Ai ka thënë, nuk e di se si meren gjërat jashtë. Donaldi në fakt gjithmonë ka pasur të themi këtë frikën se si do të interpretohen gjërat jashtë, përveçse se pas me Beatrixën, si thua, i vuri pak kapakun se çfarë mund të mendojnë të tjerët jashtë. Dhe nuk është përfshirë fare, edhe në lojën e përputhën nuk është përfshirë fare as si personazh dhe as si moderator. Lidhur edhe me këtë, në fakt, është pyetur, ne përmendëm lajmin e parë që Rama ka bërë një komunikim në rrjetet sociale me qytetarët, edhe nuk mund të lini pa pyetur edhe për Big Brother, nëse ai është Big Brother, dhe ai ka thënë, unë u aqaj hallin Big Brother, VIP apo RIP, s'ka rëndësi, është e njëjta skem. Këtim se çfarë ka dashur të thotë Rama në fakt me këto fjalë, por nuk mund të mbetej pa u pyetur për Big Brother VIP në asnjë lloj mënyre. Do të kalojmë tani në atë që ju aq shumë e preferoni. Në horoskopin e ditës së sotme. Unë do të lexoj, sot do të lexoj ujorin. Që ta nis pak ditën më bukur nëse horoskopi më ndihmon. Nëse nuk më ndihmon horoskopi, të shohim. Në fakt unë nis ditën shumë bukur çdo ditë sepse nis me ju, ndjekësit e dritares, që nuk mund të nis më bukur për mua dita përpos trafikut edhe faktit që Tirana është pak e rrëmushme në mëngjes. Ujor, të dashur edhe ju që po na ndiqni. Sot çdo gjë do të jetë shumë më e thjeshtë për ju, që nga në gjëra të thjeshta për ne. Të gjithë planetet do t'i keni në krah kurdo herë. Ju që keni një lidhje do të kaloni për herë momente shumë pasionante dhe intensive, shiko shiko. Të gjithë kanë për t'u pasur zili dhe do të ndiheni edhe më krenar për ambientin që keni krijuar. Nëse jeni beqar, do të ndiheni mirë edhe me disa miq të mirë, kështu që nuk do e ndiheni nevojën të krijoni një lidhje me patjetër. Është një mesazh i mirë ky. Në punë merrni pak kohë para se të filloni një projekt të madh. Okej, këshillë mirë. Reflektimi do ju bëjë të shmangni edhe rrugët e gabuara. Saturni do ju bëjë të menaxhoni edhe më mirë financat, kështu që gjendja e tyre do të jetë e kënaqshme. Nuk e di, më në fund një lajm i mirë për financat e ujorit, sepse në çdo kohë financat e ujorit janë bloz. Tani sot u do të lexoj edhe peshorën dhe do ta mbyllim për sot. Peshorën do të lexoj. Urani do t'ju bëjë gjatë kësaj dite dhe do të reflektoni gjëra gjatë para se të veproni. Në tërësi, nuk do të ketë të papritura të pakëndshme. Nëse jeni në një lidhje, do t'i zgjidhni që në mëngjes mos marr veshjet e vogla dhe më pas do të dashuroni qetësisht me partnerin Enea. Ju beqarë do të jeni akoma më të favorizuar. Do të realizoni takimet e ëndrave dhe do të ndiheni dhe nuk do të ndiheni bosh se dikur. Në punë në disa momente mund të irritoheni me disa kolegë dhe do të shpërqendroheni. Enea, megjithatë kjo do të zgjas vetëm pak minuta. Shpenzimet kryeni me llogari dhe nuk do të keni asnjë lloj problemi. Për të gjitha shenjat të horoskopit, ju mund të klikoni në dritare.net horoskopi dhe do të shikoni horoskopin e ditës, horoskopin se si shkojnë shenjat me njëra tjetrën, apo edhe horoskopin javor dhe horoskopin vjetor të vitit 2022. Kemi ardhur në fund të mëngjesit në dritare edhe për ditën e sotme. Në gatuaj në dritare, sot do të kemi vërtet një emision edhe një rubrik edhe një puntat speciale, sepse ka gatuar një vogëlush. Kemi gatuar në fakt për një vogëlush. Malvina, që është producentja jonë e lajmeve, ka gatuar pjatën e preferuar të djalit të saj, Antonit. Mund të komentoni edhe mund të na jepni edhe ju sugjerimet tuaja se çfarë gatuani për fëmijët dhe çfarë duhet të gatuajmë për fëmijët, se kjo është një dilemë e madhe për mamat, por edhe për baballarët se çfarë gatuajnë për fëmijët. Do të mund të da ndiqni gjatë ditës edhe gatuaj në dritare. Unë ju lë takim nesër në një tjetër mëngjes në dritare që ta nisim kështu. Bukur mëngjesin. Ju uroj një ditë të mbar, kalofshi bukur.